Kur flasim për zotin Osmani dhe për zotin Taravari, dy kandidatët shqiptar, zoti Selimi, pa diskutim që flasim edhe për Albin Kurti në apo lëvizjen vetëvendosje. Sa ka ndikuar në mendimin tuaj fushata e këtij fundi të Maqedonisë fqinje dhe sa impakt mund të ketë patur në të vërtetë? Në fushatë unë do të thoja që është impakti zero i zotit Albin Kurti, ndërka që impakti tjetër është në prishjen e marrëdhënieve, si që kam cekur edhe të kju në edicionin edhe në ftesat në të kaluara ndër shqiptare. Dhe kjo se si do të reflektohet pas zgjedhjeve, do duhet të presim dhe të shohim. Ndërkohë që kampi opozitar është munduar të maksimalizoj dhe shpesh herë është duke që vetë zoti Albin Kurti është në fushat dhe jo koalicioni Blen, sepse janë munduar të fshihen me çdo kusht pas figurës zotit Kurti, duke ditur që zoti Kurti për hir të së vërtetës ka një reputacion në Republikën e Maqedonisë e në veçantit tek tri. Megjithatë, struktura, interesat, përcaktimet politike në Maqedoni janë autentike, janë autoktone dhe kanë një ka një përcaktim që nuk lidhet me fjalimet populiste dhe me idet marxist-leniniste të zotit Kurti. Me gjitha të, lëvizja vetëvendosje është vendosur atje, se ne kemi pare edhe në fushat, ministrat kabinetit Kurti në Shkup, apo edhe jashtë. Çfarë përfiton Albin Kurti në këtë investim në Maqedoni? Pra flasim post zgjedhjeve, edhe për të raundit të 8 majit. Unë mendoj që zoti Kurti do të dështoj të arrija që dëshiroj të arrija edhe në Shqipëri për të vendosur dhe për të pasur një impakt apo gjatë si parti politike dhe si lider i një politike. Patkesish më duhet të konkludoj që zoti Kurti po bën një mimik dhe një replikim të dobët të asaj që deshte zoti Erdogan të bëjë me Ballkanin, të krijoj një fushë të ndikimit të cilën pasaj mund të përdorë si një shkëmbim në marrëdhënie ndërkombëtare me aliatët tanë. Pra, të përdorë Maqedoninë e Veriut si mash destabilizuese sa herë që ti nevojitet për të bërë ndonjë kompromis apo për të vendosur në pozicion që tjetë ai që do tjetë si qetësues në këmbim të lëshimit për ndaj nevojave të ti që mund t'i ketë kërshin negociatave me aliatët. Fatkeqësisht, po të potencojmë me aliatët, jo me Serbinë. E kuptaj.